Avokat, si e patë vendimin e uh, gjykatës speciale për të mos i dhënë leje ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi që të marrë pjesë në varrimin e të jatit? Është një veprim jo njerëzor, se në fund fundit ai do t'i jepte lamtumirën e fundit babait. Ka ç'ka gjynahe si ka me kë i ka, ato i dinë qytetarët e Kosovës dhe populli i Kosovës dhe kolegët e tij të luftës. Por ajo që është më e rëndë dhe që unë nuk mund ta pranoj kurrë është që në vend që në gjykatën e Hagës të shkonin të shkonte i pari Vuçiçi sepse ka qenë ministri i Millosheviçit, shkojnë këta që në fund fundit luftuan për çlirimin e vendit tyre dhe ndoshta edhe mund të kenë abuzuar, nuk diskutohet se gjaknxehtësi ishte ajo, nerva janë ato, kur shikon që ai që vete dhe gjen gra dhe fëmijë të masakruar, patjetër që të të errësohet jeta, pastaj dhe nuk di më se ç'bën. Dhe nuk je më gjakftohtë, pa diskutim, por kush ishte agresori dhe kush ishte viktima? Në rastin konkret agresorët ishin serbët. Pra, gjykata speciale duhet të merret kryesisht me Vuçiçin dhe kabinetin e tij dhe me të tërë oficerët dhe gjeneralët që ka akoma në ushtri nga ata që kanë bërë krime në Kosovë. Kështu që veprimi i gjykatës speciale është i papranueshëm, është makabër, është veprim çnjerëzor. Ata mund të jenë gjyqtarë profesionistë, por nuk janë njerëz në radhë të parë. Avokat, para disa ditësh djali i presidentit Donald Trump ishte në Serbi. Ajo që bëri përshtypje gjithë uh, qytetarëve, po edhe medias, edhe mbarë opinionit publik, ishte deklarata e tij që Bill Clinton autorizoi bombardimin e Serbisë për shkak për të hequr vëmendjen nga afera me ish të dashurën e vet. Shiko, është, nuk është aspak e vërtetë kjo, që thotë ai. Se ai nuk është politikan, është, që është djali i presidentit nuk do të thotë se është zëdhënësi i presidentit ose mendja e presidentit. Por Bill Clinton nuk e dha nga koka e tij urdhrin për të bombarduar Serbinë. Dhe nuk e dha për të hequr vëmendjen nga skandali me Monika Lewinskin. Sepse atë kapitull ai e mbylli duke dalë në, në gjyq, duke kërkuar falje dhe e mbylli si kapitull. Nuk merrej më njeri me Bill Clintonin në kohën kur ai urdhëroi bombardimin e Jugosllavisë së mbetur, pra Serbisë në rastin konkret. Kështu që nuk e kuptoj Pse ka vajtur dhe pse ka bërë atë gjë, ç'lidhje ka me serbët nuk e di. Nuk e di ç'lidhje ka se Amerika, shiko, duhet të jemi të qartë edhe konkret në mendimet tona dhe në njohuritë tona. Amerika është konglomerat popujsh, konglomerat kombësish, konglomerat hibridësh dhe racash të ndryshme. Kështu që nuk ua dim lidhjet e tyre me serbët. Por që është një përkrahje e hapur për serbët, është përkrahje e hapur e djalit të presidentit amerikan. Dhe mund ta kritikoj Bill Clintonin për problemet e tyre të brendshme, por lidhur me bombardimin që u organizua dhe u urdhërua dhe u realizua dhe u çlirua Kosova, është unanim i gjithë shteti amerikan dhe pushteti amerikan. Avokat, si e keni parë këtë bisedat e fundit që po zhvillohen mes Bashës dhe Ramës përmes videove që njëri i çon video tjetrit, tjetri i çon video tjetrit. Karnaval. Karagjoz, po ne karagjoz kemi politikë, po, po karagjoz kriminel veç. Pra, kur vjen momenti që ata e, ndajnë tortën, Tepsinë në rastin konkret, Edi Rama ia bën një lëshim Bashës, sepse Basha vate iu lëpi në 17 maj të 2021 në mos gaboj. Vate iu lëpi Edi Ramës. Kur themi iu lëpi, domethënë i lëpiu këpucët. Dhe Edi Rama tallet me të dhe mirë ia bën. Ky bën bën humor me Edi Ramën se gjasme na mbushi mendjen neve që është kundër Edi Ramës. Jo, jo, o Lul Basha, ti vajte iu nënshtrove totalisht Edi Ramës. Ti je pa moral. Ti na gënjeve. Personalisht në datën 17 maj në mëngjes të kam thënë mos na tradhto se do të të linçojmë. E mban mend apo do që të sjellëm videot e atij momenti që t'i shikosh? T'i shikojë dhe opinioni publik. Ik o Bashë, ik. Ik se pjesë e së tërës je edhe ti. Ik se njëlloj si ata je. Si je njëlloj si ai që kishe në krye dhe si ky që ke përballë. Njëlloj. Asnjë ndryshim s'kini, të tërë luftoni për kocka, jeni brashnjarë. Kështu u themi ne në Kurvelesh. Se meqë je dhëndër në Kurvelesh e di mirë fjalën brashnjar se ç'do me thënë. Si cilësoni cilësinë e kandidatëve në këto zgjedhje? Pra, janë ato kandidatë që ky popull meriton? Nga momenti që që bëhen zgjedhje me lista të mbyllura, këto janë zgjedhje banditësh, jo zgjedhje qytetare dhe jo zgjedhje demokratike dhe jo zgjedhje për për të vendosur populli për fatin e tij. Popullin e kanë kapur për fyti të dy partitë e mëdha, që janë Partia e Punës e Shqipërisë, PD dhe PS-ja, janë PPSH-ja, e kapën popullin për fyti duke bërë atë të famshmin atë të famshmen marrëveshje të 21 prillit 2008, e kemi thënë në mënyrë të përsëritur, po e themi prapë dhe sot. Ajo marrëveshje është marrëveshje skllavërimi. Pra, populli nuk është gjë tjetër veçse skllav në duart atyre të dyve. Bëjnë si të duan ata, sepse e kemi të garantuar, thonë ata, 90 deputetë ne e kemi në listë, votoni, s'votoni, ju i doni si doni, ne i kemi në listë ata. Pra, këta vetëm, këta nuk janë deputetë. Këta janë ca zagarë, bëlëpirës të dy të mëdhenjve, të dy krerëve, dhe nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, siç është folur shpesh herë që talle, talleshin ata zagarët e Europës që vinin këtu të Bashkimit Europian, ata, ata homoseksualët dhe imoralët e Europës, LGBT të Europës vinin dhe thoshin, e, kishin ca probleme, po ishin më të mira se të kaluara këto zgjedhje, vajtëm 30 vjet që thonë kështu. Megjithatë, Referuar deklaratave të Partisë Shpresa Demokrate të dhëna në televizione që i keni parë përditë, unë kam besuar, besoj dhe do besoj deri në fund që zgjedhjet në Shqipëri nuk do bëhen. Shpesh herë është thënë që në listat e kandidatëve ka persona të inkriminuar. A ka hetime që po zhvillohen për ta? Populli i njeh mirë. I di mirë populli kush janë kandidatët dhe çfarë kanë bërë dhe si kanë vepruar. Mirëpo është ajo që thashë që këta kanë siguruar personat e inkriminuar që i kanë ndihmuar dhe i kanë mbështetur nëpër fushata elektorale, këta i kanë futur në listat e mbyllura. Pra do s'do ti do ta votosh kriminelin. Ndashte PD-ja, ndashte PS-ja.